Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Ju përshëndes publiku në studio, juve që na ndiqni nëpërmjet ekranit. Teksa kemi filluar nisur javën edhe për ftesë në pesë, ju uroj edhe një muaj të gëzuar, një muaj festiv, një muaj pushimesh, duke qenë se jemi në këtë ditë të korrikut të parën për transmetimin, pa, sepse data është 3, por për transmetimin e ftesë në pesë, ju dëshiroj që të jetë i nxehtë, por edhe i freskët e i gëzuar në për të gjithë, pra aq më shumë sa të jetë e mundur. Ndërkohë, dua t'ju prezantoj me personazhet, me ato që do të jemi për ditën e sotme. Do jemi në pjesën e parë me një histori të një vajze që në fakt vetëm pak orë më parë është treguar ditën e djeshme në She's on Top, ka prekur me historinë e saj, një histori as pak e zakont, as pak e thjesht dhe e gëzuar apo dashamirëse për të. Në pak minuta ka zbuluar shumë çfarë ka ndodhur në jetën e saj, por në më tepër minuta do të mësojmë dhe ajo do të rrëfejë disa aspekte shumë të rëndësishme. Një histori në fakt nga ato që sigurisht të trishtojnë kur tregohen, por kanë edhe forcën dhe frymëzimin më pas. Ndërkohë që në vijim do të jemi me disa personazhe të nderuar. Njëri prej tyre ka qenë një emër dhe një figurë, një imazh brenda këtij televizioni dhe brenda asaj që është njohur prej vitesh, orkestra e Top Channel-it, orkestra e Top Show-t në të njëjtën kohë. Megjithatë, sot vjen i gëzuar për një arritje për cilën ka vite që edhe ai ka punuar, por edhe e ka pritur. Është dashuri shumë e madhe e tij, por edhe gjithë atyre me cilën bashkëndajnë punën. Do t'ja urofejmë të gjitha në vijim të këtij minutazhi që sapo ka nisur për ditën e sotme të ftesë në pesë. Dua të qëndroj tek historia për cilën ju fola pak më parë. Ajo e Santianës nga Gjakova. E ndjekim në këtë përmbledhje, flasim pak më shumë mbas insertit. Gjitha vështërsi të njët, i kum kalu veshmenonën me gjyshin edhe me gjyshin. Prindrit e me i ndarë kur një më kun 2 vjeqare. Kur një shra e vogël, nuk e dija se nona ime ishte me të vërtet nona. Ka mendu se e ka motër edhe për atë arsye dhe thrasë në emër. Gjyshi, fatkeqësisht, si vani vogël që është edhe si shumë para gjykime që ka pas, ka vendos me më ndërgu një timore se nuk ka dosht me mbajt në shpe. Rrugës të më ndërgu nuk e di që shumë ka ardhi, ku më thonë gjyshit diqka. Edhe prej që ati momente, gjyshi ka thonë këtë fmi nuk e heki kur prej shpis. Një rëfim që të lë pa frym, ishte ai konkurentes nga Gjakova, Santiana Maloku, në rubrikën She's on Top në programin e Diell. Një fëmijëri as pak e thjesht për Santianën dhe familjen e saj. Kur e kum pas 16 vjet, nona u diagnostifiku me sëmundjen e gji. Ka ardhë këtu, në Tiranë, ka pas operacion, shoqër prej Zotit ka kalu me sukses. Pastaj pas 2 viteve, unë e jam sëmu. Do më thonë e këmë trashëgu sëmundjen që ka pas nana. Kur këmë kuptu që jam sëmu, ka qenë momenti ma i fështirë një jetën teme, se jam këmë shumë re dhe këmë mendu që këmë e vdekë. Erritur me gjyshërit dhe nënën Agnesën, Santiana mori gjithë dashurinë për kujdesjen që i duhej një fëmije, edhe pse baba i saj e braktisi kur ishte 2 vjeç. E rrethuar mes paragjykimeve dhe mentalitetit as pak të thjesht, Santiana nuk hoqi dorë nga pasionet e saj. Kur ishte 16 vjeç, ajo nisi rrugëtimin si modele dhe ka marrë pjesë në disa evente bukurie, ku i fundit ishte Miss Universe Albania dhe Kosova 2023. Prej disa javësh, Santiana i është bashkuar spektaklit She's on Top, ku konkuron mes disa vajzave të tjera. Edhe pse jeta nuk është treguar as pak dashamirëse me të, ajo përsëri qesh dhe është plot energji për të ecur para, duke realizuar ëndrat e saj. Duket se në të gjitha kuptimet vlen për të titulli rubrikës e Diell She's on Top. Tani në Top Channel, ftesë në pesë, Santiana. Mirë se vjen. Mirë se gjitha. Mirë se vjen, Santian. Ulemi. Në një prezantim diagonal, shumë shpejt jetës, por edhe gjithsa ke bërë ti deri tani, dhe
pavarësisht gjithçka që tregohet, u cek dhe një herë, po e vër edhe unë, është buzëqeshja që është një armë që ke ditur ta stërvisësh me kalimin e viteve apo është pike jote e fortë. Edhe si fëmijë gjithmonë kam qenë e qeshur, sa nuk bën më dorzu, pa marr parasysh, duhet gjithmonë me qesh. Pavarësisht gjithçka. Pavarësisht sfidave dhe gjithçka, nuk kam qenë po, më ngu buqesh asnjëherë. Por kur kemi probleme, jemi të mërzitur, sigurisht që është e vështirë ta mbash buzëqeshjen e ngritur. Po, tash për shembull nuk ka që ka faj dikush pse unë kam kaluar një jetë vështirë ose pse unë momentalisht jam e mërzitur, ne nuk kam ka faj kërkush edhe nuk kam qef mi ia transmetu kërkuj asnjëherë energji negative, edhe për çata buzëqeshje gjithmonë se kam qef mi bë kret njerëz që i kam për rreth, mi bë të mutor. Nuk ka përgjegjësi, nuk ka faj asnjëri, thua ti. Dhe e mendon vërtet brenda vetes tënde që askush, si më thon, nuk është përgjegjës për jetën që ke patur ti? Nuk e di, nuk më mjalon fajin askujt, çashtu të ka shkruar Zoti edhe unë jam këtu ku jam, po pavarësisht gjithave, unë jam falendëruse se jam bërë shumë e fort për këtë rastit edhe nuk dorëzon asnjëherë. Nuk dorëzohesh asnjëherë. Jo. vetëm e vogël more vesh që ajo që ishte shoqja jote, motra jote, në fakt ishte mamaja. Po. Dhe t'ingëllon shumë e çuditshme kur e dëgjon. Pra ti ke jetuar me të, ke qenë në një shtëpi me të. Sa vjeç ishte mami dhe sa vjeç ishte ti në atë kohë? Unë isha 7 vjeç. 7 vjeç, mama. Mami ka qenë shumë e re se 20 vjeçare më ka bu mu. 27, po. Këtu jam me mamin edhe me tezet e mia dhe këtu nuk e kom ditë që e kom nën. Këtu kom mendu që e kom motër, po gjithmonë nuk e dim ka ngrejt diçka të ajo. Se i kom pas edhe tezet që i falenderoj shumë, kom mendu që janë motrat e mia dhe më kanë këshirë shumë si e vogël. Ai moment, normal ka qenë moment shumë i fështirë për mu se paka shumë, unë e veç e kom ndim rana, që diçka nuk është në rregull se kishte një lidhje. Po, se e kom pas lidhjen me to edhe sa herë që kjo është i dhnu me mu, unë e kom fillu me qajtë shumë. Tezet, kur mu ka një dhnu, pak e kom pas masa, apetë më ka në afru, kur mu i dhne ke nona, unë isha shumë keq. Edhe pak a shumë mrena, e kom një që diçka nuk është në rregull, po nuk e kom ditë sakt. Qartë. Atëherë, po pse nuk ta kishin thënë? Nuk e kom ditë se nona kur ndo ka qenë shumë e re. Edhe prind, gjyshi edhe gjyshja, prindrit e nonës, kam vendos me më rritë mu, dërsa ta arrini mosh që mi kuptu ma mirë senet. Nuk kanë dosh me më tregu dërsa ta më rrini mosh, son kur e kom kuptu e më konë 7 vjeqare, dhe sa mundet një fëmi 7 vjeqare me perceptu... Për shumë që ti ta dije që ajo ishte mamaja jote, dhe ndërkohë sigurisht gjyshri ti jep një gjithë mbështetjen dhe eksperiencën. Po, po, pytjen ku është babi, se jem konë edhe fëmi shumë më kanë interesu shumë sana. Ka qenë për këtë arsye, pra që... Po, që mësë me më lëndu, kur e më konë shumë e vogël. Kam pritë dhe risot rritën, edhe mi kuptu sanët ma mirë, po ndodhi ajo, edhe e kuptova. Ndërkon nga ana tjetër, mamaja jo, të si ka pas ndjesit, kur flisni, për shumë, kur ke mundur të flasësh me atë fakti që... Ok, me të regu... Të kishte të pranishmë, të kishte për ditë aty, po... Pa mundur me të thënë, vajza i, me bia jeme... Me të regu drejt nuk është që i ka thonë qëto, ka qenë shumë e fort, edhe nuk është që e ka shpre, se unë edhe ma shumë pjesën matë madhe të kohë, se kom kalu me gjyshin edhe me gjyshin, se nana edhe ka punu atëherë, edhe nuk ka mujtë edhe shumë më kujdes për mu, e nuk është që kom vrej diqka, po për thëmë, kur u idhnejke diqka që bëjshë në ajshara diqka, u idhnejke shumë me mu edhe më vrojke shumë ajo. Nga kjo motër, nga kjo dhe po, të... Po, se ishë ma e modhja, nona jem është ma e modhja prej qikave. Kjo ishte motra që prej po, nga cilat vindë më kesh. Po, e modhja dhe unë e kisha një respekt pak ma ndryshe, normal se motra modhë. Të jem për ditë lindje ta. Po, në fakt, babaju të ku ishte? Babi ka qenë pjesëtari u që kësë, e kom të regu edhe më heret, edhe nuk ka qenë në... Gjakov, pasi që ka përfundu lufta, e ka vazhdu jetën në Gjermani. Dhe ti ishe shumë e vogël? Unë e më konë shumë e vogël edhe nuk e kom po asë njerë. Një foto e kom po kur jëmë rritë, po edhe foto ka qenë e paqartë, se ka qenë gjatë luftës edhe largë, edhe nuk ka qenë vetë e maj, kanë qenë edhe disa pjesor tjerë, edhe nuk është që kom ujtë mi avrejtë ftyrën mirë. Babaj në Gjermani. Mama shumë e vogël, gjyshrit me një fëmijë të vogël që
nuk mundin të të mbanin dot fillimisht, apo pse menduan, pse vendosën që të të çonin në një shtëpi për kujdesje? Atëherë, unë tash e kuptoj shumë mirë pse ka ndodhur ajo, sepse Gjakova është një vend i vogël edhe ne njihemi me njëri tjetrën gjithsesi, është vend i vogël edhe në atë kohë ka qenë shumë paragjykues si vend i vogël. Edhe për atë arsye, unë e kuptoj se gjyshi nuk është ndje mirë me marrë mu në shpe. Edhe për atë arsye ka vendosë me më dërgu një timore që nanën teme me majtë në shpe, se është qika vetë, mu me më dërgu atë. Po gjyshja nuk ka hekdorë asë njerë, se nuk ka dashtë me më hekë prej shpis. Edhe pse është shtirë. Maja jote ka qënë dakord? Jo, nana ka qënë shumë smutë dhe ka qënë e shtrinë në spital, nuk e ka ditë asë edhe një sandë qëka është të ndodhë me mu, sepse ka qenë në spital 3 muaj. Ka pas para se musmu ka pas një problem tjetër me gji, edhe nuk e ka pas i denë se qëka është të ndodhë. Dhe ka qenë një vendim i gjyshit? Ka qenë vendim i gjyshit, po. Rrugës, për dore, për të quar? Po, atë ditë kom qenë në shpe. Për dore, se hopa se ti e vogë 2 vjeqë. Atë ditë kom qenë në shpe, 2 vjeqë, po unë e kom hecë edhe kom folë kërë kom pas 9 muajsh. Vërtet? Po. Edhe i kom thonë diqka gjyshet. Po qërë e ke thënë? I kom thonë diqka që ata ka prekë shumë edhe nuk isha dasht me tregu. Se është intime. E jamja që nuk kom qef mi a thonë kërkuj e din vetëm gjyshja dhe gjyshja jame. Edhe prej ati momenti gjyshi ka thonë që nuk e heki kur prej shpiskit mi edhe qyshe dhe pesheni dhe me thonë veqën qafën ka majt. Edhe është për kujdes për mu, krejt jetën e vetë, dhe risa ka ndruje. Sigurishti, nuk e di e ku përshkoje? Jo, ato mund kënë qenë fjallë. Ka qenë fjallë që mu më ka ardhë vetë, edhe që mu më ka një mu zote, i një fmisë, se fmija asharë nuk ka. Po se si mund qëllojnë në një dhe të të godasin në një moment? Fjallët e një fmija dhe vjetë. Se dhe po emocionona shumë, se këmë dash gjyshin te për shumë. E thua në të shkuarën? Gjyshi ka vdek, ka ndrujet, edhe është pjesa ma e mirë edhe figura a babit, që unë e këmë kërku gjithmonë, e ka pas gjyshe. Po 7 vjetës, ti e more veshja i nuk ishte babi. Po, po edhe pse këmë më atash, unë e prap babe këmë thirë. Duke ke qenë duke luajtur? Po, kom qenë duke luajtur, ofër shpis, me një kushërin të nënës teme, dhe si fmi, zënë ka të vogla, ajo ma të regoj, edhe unë u shokova se nuk e prita, nuk e prita asë në qatë moment. Po, ishte një gjithë normal? Edhe shkova në shpe dhe thira nënën. Më të regoj që nuk është nëna, ja me tha e ki nënë këto, unë e me ta, dhe thash, okej, i mora sanët edhe shkova në shpe. Edhe hina në dhomë se sa arroj kur atë moment edhe ju këmë drejtu nënës teme. Motrës. Po, motrës. Kje mendoj e ti. I tash të regom, a je nëna jeme, a je motra jeme. Edhe ajo metë. Se zdike qysh me reagu, tha pse, qka ki, qka ka ndodhë. I thash qështë të më tha. Tha po, unë jem nëna jote, hajde tha të regoj krejt. Edhe mi ka të regu krejt senet prej filimit, dherin fund qysh kanë qemë, pse kanë vendosë mësë me më të regu, kanë vendosë që me më tregu kur të rritna dhe pak që mi kuptu ma mirë mësë me gjykun e nonën të me pëse ti më këthun mu që jemë otra jeme. Edhe prej ati momentit, që ku jam sërë. Si dhu, ti i drejtojshë me emër, apo motra? Jo, unë e nonën halo e thiri në emër, e ku emërin Agnesa, unë e thiri Esa, se mam i thëmë gjyshës. Normalisht. Ata me cilët edhe jeritur. Ja, kjo është mama, sot është punojnëse e policis? Kjo është nona jame, punon në polici që 23 vjetë, është policia parë në Gjakovë dhe është në forca speciale. Aktualisht ku ndodhet? Nona, aktualisht është në Mitrovicë, me kolekte vetë, përshka këtë situatës që ka ndodhë, edhe nuk e kum po që një ko shumë të gotë edhe më ka mormali shumë. Ajo e di që ti e tregove historinë? Po. Ishte dakord? Falë. Jo, zë dhe kuptush me gjitha.
Nona po, nuk është që më ka thonë, mos të rego ose diqka, veç ma bënë ti andi është mirë. Nëse Nina unë e mirë, kjo është në regullë. Veç nuk ka që e punë e mu prekë, edhe po më janë këtë që qëtash është unë po që shtot me lotë në sy, se dhe se më ka po më ti, në nështë të dua shumë. Se ishola është unë për cilë, edhe pëse se besaj, po... Mund të asho në YouTube, mbas pak, një mardhënja e ngushtë kuptohet, pastaj. Shumë. Pati momente që ti ishe mërzitur, kishe mërinda i saj, apo mosha ndimoj për ta ka përcyër dhe për mos ta kuptuar rëndësin e gjës në atë moment? Ma e vogël, kërë më konë ka njëherë, jom prek pak, jom mërzit, po tash jo. E kuptaj shumë mirë, e di pse e ka bo, edhe për krejt që ato vjetë që nuk e kum ditë, u mundu me më kalzu, me më njimu, me më najtë ofër për krejt që ato vjetë që nuk jem kuon shumë ofër me ta. Edhe kuptaj, tash e kuptaj se e kom edhe një mosh edhe vetë, e di sa fështirë mundet me qenë, me pas një fmi në qatë mosh shumë tre, edhe mu kuon non vetë ushqyse edhe krejt, kështu që jo, tash nuk kom kur gjohë edhe e falenderoj shumë që e ka kalu jetën të më këqyrë mu. Po, gjithës si babin e kërkojë nga ana tjetër? Filluan pytjet. Ajo pytje nga e cila ishin ruajtur ai shumë në moshën 7 vjeçare, ti... Kom dosht me ditë kush është, se normal, kur reshtja më ka mytë krejtë kohën, se edhe si tip jom tip që më interesojnë, jom shumë kurështore. Po dhe është drejtë, drejta jote për ta ditë përsa ko aji është gjallë. Kom dosht me ditë kush është, po e kom prit momentin e caktun, kur ajë të më vjena dhe të më kërkon mu. Se s'kom pas mundësi unë e me kërku, e kom ditë që nuk është, se fjallët jënë silë, pavarësirë se mu kërkush nuk mu ka drejtu drejtë, kështu të dhe me më thonë këqërë se qëtu është baba jëtë. Po tërthor azi, kom një fjallë edhe sene edhe kom ditë që nuk është në Gjakov, dhe risa i kom botë 18 vjetë, atëherë ka ardhë edhe më ka taku, ka kërku me më taku edhe unë e kom pranu, nërmaj fillëmisht e kom pytë nanën se nuk kom qef me bu asë njëherë mundi keqë edhe nuk e kom ditë që shragon nëse unë e kërkoj një gjëtë tilë, po nana ka qenë dakord, se normal më ka thonë është baba jëtë edhe duesh me dojnë me taku, me po kush është, jëm dojnë, e kum taku, kum foljnë me ta, ja kum thonë që ato sene që mu më kanë mundu dërin qatë moshë sa i kum pas atëherë, edhe mu nuk u kum taku asë njëherë. A, vetëm njëherë? Po. Doje vetëm, si me thonë, të t'i shfryheshe dhe t'i shprehëshe në të njëtën kohë dhe vetëm kash, jo të filloje të kishe një mardhënje me to? Nuk më dosht me pas mardhënje me to, me fillu me pas ma ofër. Një komunikim të pak të një. Jo, s'kom dosht as komunikim as kur gjohë prej ti, se e kom nanën edhe babë edhe mjaftan, nuk du me pas ofër, se me pas dosht të më kisht taku ma herët edhe më kisht kërku ma herët, jo kur i bëju në... Se kur mbushet 18 vjeç? Nuk e di. Bashkë që atëherë në s'kom pas nevoj për të heqë, se 18 vjetë fillon pjekësh, fillon i kupton senet ma mirë, nuk është që kom pas nevoj për të, edhe thjesht nuk e di këmdojnë. Do shta ma herët mund këtë pasur me rakun që përsa koti ishe vogël, do kishen nevoj ligjore për një miratim nga nëna jote për të atakuar, ndërsa duke mbushur 18 vjetë, ti vendosje vetë nëse doje të atakoje ose jo, një arsye... Nuk e di, me të regu drejt, nuk e kom as idenë, se nuk është nuk e një asë si person. Se një njëri që e takon vetëm njëherë, nuk mund është me njoftë. Unë nuk e një ato, unë e një veç për qatë sa e kom po atë ditë, sa ka qenë ajë takimi jonë 2 orë, mas shumë të 2 orë, edhe nuk është që e një si person heqë, edhe nuk e di që ka ka menduaj pëse nuk ka ardhë dërin qatë moshë, unë e kom pytë, i kom thonë normal pëse nuk je ardhë ma herët, po bashkë e kumë pytë nanën edhe një gjë e tilë nuk është e vërtet, nuk ka doshme më taku, ka doshme më taku kur unë e tritë në dhe si a kom nevojën heqë. Edhe kështë. Dhe kjo, teksa flisje me të për 2 orë, që më ndoje? Cilat ishin gjë që të shkonin? Gjithë shka më shkojke mendje se me taku një njëri për hërë të parë, mas 18 vjetë dhe me të thonë që është baba jot, është një ndjenje që ditëshme. Që nuk disha asune që shme reagu, nuk e disha. Nuk e disë.
kur e shije në fytyr, tentoje të bëje krahasime, kujt i ngjan aty. Unë jam kopja nënës tëme. Jam kopja nënës tëme, se dha i vet kur më ka taku, ka thonë që qënke. Koke kopja e nënës tëne. Nuk e di. Nuk kam as fjallë për të, se nuk... Dhe ja, kur është të dyjave në këtë fotografi, nuk e di, ndoshta edhe për shkak, ndoshta në qik të make-upit, apo këto borel ishtë që... Jo, unë i përngjoj nënës tëme shumë, kur ka qenë nëna në mosh tëme, jam kopje e nënës. Deri në këtë pik, prapë, sa ke të reguar të historisë, duke si kur në moshën 18 vjeç mund t'ishte një moment i historisë që mund të merrte një kthesë tjetër, mund të ishte një mbështetje emocionale vetëm në rastin tënd, një marrëdhënie që sadopak, ndoshta titrisje babë, mund të ishte e tepërt, po një marrëdhënie shoqërore, një marrëdhënie diçka më tepër, por ti nuk doje. Jo, unë nuk kam dashur as atëherë, nuk dua as tash, as asnjëherë nuk kam dashur, se nuk dua mja lëndu zemrën nënës mas pari, edhe unë jam kone lënduna gjatë kretë jetës për këtë rast, edhe thjesht nuk du. Nuk du me pas as kontakt me to, as kur gjo, sepse nuk është... Ishte ndërtuar jetë në vetë? A i ka ndërtu s'disa her jetë në vetë, po ju ka rënua petë se... Qartë. Dërkohë si mos mjaftonin gjitha këto, me kalimin e viteve, mamaja jote, por edhe ti vetë përballeni me... Po, dhe ajo ka qenë goditja e fundit, edhe shansa e vetme që ka pasë një jetë, për me të regu që është... Se, që fa ndodhe? Cili ishte momenti? Në fillim u smu nana, kër i pata 16 vjetone, u diagnostifiku me një smundje në gji, edhe ardhë këtu për më shëru, unë asë atëherë nuk e kom ditë, nuk e më kanë të regu që është nana smut, nuk e kom ditë, ku më ndu që është u ardhë veç kontrol, po faktikisht nana ka qenë të luftu me jetë atëherë, unë se kom ditë se më kanë mbrojt gjithmonë prej këtë në... Lajmeve të kësia, të tërë situatave. Po, shëshër zotit nana e kaloj, e mas nej e trashëgova une smundje në nanës, njëjtën smundje e kemi pas. Sa vjeç ishe ti? 18. Dhe më thonë, pak masi që e kum taku. Pak ko masi që e kum taku, babin tam për herë të parë. Edhe une telefonova, e thira, nana se ka ditë këto, e kum të regua ditë në... Historie dhe ishala nuk është prek, se nuk e ka ditë kërkush që e kom telefonu, për mja lyp një shumë të pareve që mu më është dashtë për operet. Edhe do më thonë ka qenë shansa e pare dhe vetme që ka mujtë me të regu që po, për një ma, jam baba jëtë edhe du me të pos, qikën teme, po nuk e ka bo asë qatëherë, edhe prej ati momentit nuk du me pa kur mu, se më tha që jetu rajtë, që nuk është e vërtetë, a ndërkoj ishën njerës të tjerë më dihmojshën, ka ndimu tezet e mija, burat e tezeve të mija, krejt familja, edhe aj që është baba jam, nuk më ka ndimu as, telefonin nuk ma ka qelë. Ndërkoj që ti ishët diagnostikuar me kancer gjiri? Unë e këmë pas një lojt të morit, trashëgum prej nanës, po për fatë të mirë, unë e këmë zbulu në fillim. E këmë zbulu në fillim, edhe me njëherë këmë fillu mu marrë dhe kisha dosh me thonë gjitha femrave që gjithmonë duhet me bo kontrola, me shku të mjeku, se gjithë sanë që e zbulon në fillim, ka zgjidhje dhe ka shërim. Mos me lonë mu bo ma shumë, se unë nuk e di ku kisha përfundu, nëse nuk e kisha zbulu edhe nuk e kisha pa, qka është, ku marrë këtu në Tiranë jam shëru, edhe jam shumë falenderu se doktorit që jam ku jam sëtë, se përveç që më ka shëru edhe me fjallë, edhe më ka najtë shumë ofër se unë i kumë pas 18 vjetë dhe jam di shumë ketë se nuk e disha. Nuk e disha që ka kam. Se disa mjekë më thëjshin ndryshe, disa mjekë më thëjshin ndryshe, po më përgjësi ka qenë tumor. Ti unë është trove një ndërhyrje? Po, unë e kam një ndërhyrje. Është ndërhyrje që të deshte ishe një ringji, apo? Jo, për fatë mirë, se kom zbulu në fillim, ka pështu, po kom pas janë disa kiste që mu ma kanë rrethu komplet gjirin. Edhe nëse e kisha lonë ma shumë, ajo ka fillu vetë me prodhu kiste tjera, prej një kisti, do më thonë, mu kanë bon non, edhe është doshtë mu nështru komplet gjiri, mu pastru për e atyre kisteve, se ka mujtë me ma përfshi komplet edhe me ma heqë gjirin.
Po, fati i mirë që e kom zvolu në fillem. E ke kapur që në fillem? E kom kap në fillem, po. Pendohesh apo të vjen keq, kejnat, nuk e di cila është ndjesia jote që i telefonove, po, më vjen shumë, edhe i kërkove një ndim, apo e mendove si një moment që mund t'ju bashkonde? Ka qenë edhe ajo, po ma shumë ka qenë se kum pas shumë nevojë. Kum pas shumë nevojë edhe nuk kishim ku me i gjithë, se operacioni kushtaj ke shumë shtrajt. Unë edhe isha re, shumica mjekve nuk deshin me marras për sipër për një operacion t'il, edhe u dashkë një shumë e madhe e pareve, po nuk e di, nuk kom fjallë se është një san që mu më bënë shumë keqë edhe është një plakë që nuk kom qef me prekë. Se mundon shumë edhe më bënë mundi shumë keqë. Se i bi shumë pishmon, i kom ra shumë pishmon që e kom telefonu, kisha dosh mos me ndodhë kur, se nëse isha konë sëtë, nuk e kisha bo, po nashta nuk kom mendu ma gjatë, kom mendu qatë sa 18 vjetë sa me ndonë një qikëri. Edhe direkt, në basakimit me të, këshu që ishte një, edhe një sprov, po themi, për të kuptuar vërtetësine, po, e rikësimit, po, e mardhoni, po, si më ndërtoj. Po, ajo ka qenë e fundi, do më thonë. Ka pas tentativ më pas nga ai për të kontaktuar, po, për ndihmuar, për... Po, ka pas se ka kuptu që nuk jem konë të rajt, e ka kuptu që është e vërtet, se i ka tregu një shok i veti, po jo, une nuk kom dasht mu me pas kontakt. Dhimbje, mbas dhimbje, me gjitha të, me mamin, të dyja. Po, bashkë gjithmonë, nona më dimon shumë, është pjesë e pandoshme e jetës teme dhe nuk me me paramendu, me jetu larkë prej soj. Këto ditë që jëmë në Tiranë, po mërzit na shumë, se jëmë su me po gjithë ditë, po edhe kur shkon në për qytetet tjera, në për misione, merë mali shumë për ta, jëmë su me ta, se i qeli sytë me ta dhe flaj me ta. E kom si shoqet të ngurë, se unë e motër vla nuk kam, e kom nanën, tash e kom edhe gjyshe nërmajlë, e falendroj edhe gjyshën shumë se kretë jetën u kujdes për mu, edhe më njëmën edhe gjyshja shumë, mama, se mama është më kësirë, të dua shumë. Filove të angazhoheshë, i kalove, sfida, ti përbalove, qëfar nuk të vretë, thuet të bënë më të fortë, bën më të fortë, dhe vërdëtohet në rastin tëndë, me disa konkurse bukurie, për të mbritur drejt tek pjesëmarrja në She's on Top, ke qënë në Miss Universe Albania and Kosova, në 2023-in. Po, tash këmë marë pjesë, nuk jëmë dojlë asë njëherë, nuk kam ujtë me mdojlë edhe nuk jëmë dojlë kur gjohë e që njëtë. Jo, gjithë mund vazhdoj, jëmë shumë e fortë, kom shumë energji, edhe nuk ka nevoj më ndalë njëri pëse i kalën disa sfida njëtë. Duhet më konë gjithë mund të fortë. Duhet me pas forcën veti, vetë besim veti, edhe me di që nuk nalë kur gjohë, veç a donë me bunin sanë. Kur gjohës nalë. E po si, pra si. E si, gjithë. Nuk e di, më vjenë mua jo, e kom vetë, edhe si, veç e thiri nanë, nja bëjtë shtët, ma bënë vazhdoj që i ka jeme, më ri kretë sanë që donë njëtë, edhe pse më nalë. Nuk i arsye më ndalë. Shëndeti është primar, normal, faleminderit Zotit që e kom, edhe mundona me rujt maksimalisht, veç shëndeti nëse e ki, tjera atë krejt mundesh më mri. Te Miss Universe, kam iden që do këshën atë katërshen që producenti Eduard Deda tha ishin 4 gocat Kosovës, 5, më dhënë, ashtë njëra me mirë se tjetra, kushdo që ta fitonte e meritonte. Po, e ka meritu se cila prej neve që atë pëshijet këto. Ka qenë eksperiencë shumë e mirë, kom kalu shumë mirë me Edin, e falenderoj shumë, se sigurisht është tuna për cilë. Këtu jemi në top 6, po, se cila prej vajzave që e kishë fitu, u konë me meritë se ka qenë i gorë shumë e fortë. Indit edhe arbesis i uroj shumë fat edhe rrugtim të sukses shumë, tash atë jenë Miss Universe edhe besoj që kanë më nabu krenore që është dimve qika tona. Mirë, nuk të vjen keqë dojnë, që nuk fitove. Jo, absolut nuk këmë vjen keqë heqë për kur gjo, ka qenë eksperiencë shumë e bukurë, në këmë fitu qmimin Miss Best Model edhe këtu jam në gjoshe, nuk këmë vjen keqë heqë, arbesin e këmë shoqe edhe përshëndes shumë, e këmë pas edhe në dhomë gjatë 3 mujve që kemi qenë të misi, i kom dimu shumë, edhe ajo më kanë dimu mu, kështu që veqë i uroj suksese, edhe
Dhe ti pretësh jo suksesin dhe gjithë pjesëmarrjen në She's on Top. Arsyeja për cilën hyre është? Në këtë hyra në She's on Top me provu edhe qëtë eksperiencë, se unë nuk jam tip që ndalna. Kom qef me provu gjdo dit sa në treja. Edhe thash, pe provoj edhe qëto, i kum po qika të më kam pëqy edhe aplikova edhe besoj që kom e shumë mirë. Po kush do që e fiton, nuk ka lidhje. Deri tani si ka shkuar? Shumë mirë. Kush? Apo ta bëjkot pytjen kush është me i refti? Apo me i refta? Dijet kush është me i refti, me kanë unë e gjithë mund, gjithë punëtat duhet me undesh, është Kristi. Po e di që Kristi t'i pëlqej, i pëlqejve që ka qef, pak e ka që ashtu të rolin edhe pak karakteri e bën që ashtu të pak ma drept. Më pëlqejnë me besimi, do më dhënë, që... Normal. Prej vetë besimit jam ku jam sot këtu, me ty. Shumë shpejt, në disa pyetje. Momenti më i lumtur për ty në jetë ka qenë? Kur ka pështu nana jam edhe që sot është gjallë. Mesazhi i fundit që ke në telefon është nga? Me tregu drejt, qaqë shumë mesazhe ku marë prej historisë, sa që nuk e di kush ma ka dërgu mesajin e fundit. Jo, tani, do më pare se t'hyje. Pare se t'hyje është i dashur jam. A, je lidhe? Po. E, dashuruar. Po. Prej sa kosh? Jam lidhje që 2 vita. Kush është fatlumi? Kom tregu edhe atë, nuk e di që është se pas ke po. Kush është fatlumi? Jo, po pritani se do bëj pytjet një nga një unë. Atë nuk mëj me foli, se më vronë. Pse? Nuk ka qef më bo pjesë e botës televizive, nuk ka asë rjetë e sociale, është do më thonë komplet ndryshe prej me, po polet e kunder ta gjithë mund tërhiqen. Po jam lidhje që 2 vite. Po sa mirë dakordësi në kuptimin e sigurisht që ai do bëj çdo dojë dhe ti çdo duash, por më që shkoni mirë pra ai totalisht se do pjesën publike, ti në kërkim të... Unë në kërkim të kësaj, ajo është krejtë kunder, po i falenderona që nuk më ndalë asë njëherë, edhe më përkra gjithë mund, edhe më thëtë po shka, ku do që unë i thëmë po marë pjesë qëto, okej, ma bënë, po shka, gjithë mund jëmë bashkë me ta, edhe... I Kosovës? Po, është i Kosovës, është prej vendit tim, nga Gjakova. Nga Gjakova? Po. A, okej. Konkurentja që shkon me të cilën shkon më mirë në She's on Top është? Emilia dhe Nansi. Kë shikon si konkurenten më të fort në She's on Top? Katerinën. Cili nga antarët e juris është më i ose e drejt? Si pas teje? Atëherë, nuk e di, dytë jënë drejt, vetëm se Kristi i ka disa mendime, në ashtaj shprej gabim, po dhejë në kom shumë gjanë. Okej, komplimenti që merë më shpesh nga djemët është? Je shumë seksi. Ndroa jeni në jërë, jo me të më të... Po dhe nuk është që jëmë në kërkim të komplimenteve njëmëve, po jëmë e sinqertë. Qëfar të pëlqenë më tepër nga Tirana? Jeta Tirana, se më pëlqenë shumë. Ëndra jote më e madhe është? Më bo shumë e famshme. Më bo modele e famshme edhe më unë njoftë, jo vetëm për bukuri, po edhe për sfida që i këm kalu njetë edhe sa sensibilizu se jëmë si femër edhe sa shumë i du femrat, që jëmë shumë feministe edhe që kom qef mi unimu gjithë mund femnave. Mbare mirë. Falimderit. Mbare mirë edhe falimderit për kaj shumë sa e hape zemrën me të gjithë në vësat. Është i raport që kom folë ka gjgatë për jetën teme, po mërë shumë mirë që mëftove, falimderit ty, edhe ishte shumë knatësi e madhe që unë jë mësët këto me ty, të këmë thonë edhe aditë në backstage, që të këmë për cilë edhe bjeta më ka pëllqy gjithmonë, e këmë për cilë edhe që deshtë i zote, më kënë edhe ftuara jote, falimderit shumë. Të rojë gjithë të mirat, Santan, gjithë të mirat edhe që të dojë zemra, ti arish. Shkojmë të prerë publicitare pas pak me të tjerë të ftuarë.